Me si natyre piktoreske dhe përgjithsisht të pacënuar nga dora e njeriut, qyteti vogël i Përmetit po thith për ditë më shumë një numër gjithnjë në rritje turistësh shqiptar dhe të huaj, përmes guidave aventureske të ngjitjes së kamioneve, lundrimit në vjos dhe ushqimeve të shijshme të traditës. Drejtori i Qendrës Kulturore Multifunksionale në Përmet, Ledian Komino, thotë se në krahasim me një vit më parë, numri turistëve që ka ardhur gjatë 2016-s ka pësuar një rritje prej gati 50%. Numri më i madh i vizitorëve natyrisht gjatë periudhës së ngrohtë bëhen edhe kampigje, bëhen rafting, bëhen climbing, bëhen hiking. Ndaj edhe motoja që ne si Qendër Kulturore kemi vendosur të shpalosim është eja kalo pushimet në zonën më aristokrate të Shqipërisë. Ne duam Përmetin dhe veten tonë, ndaj dim dhe të respektojmë miqt. Në këtë qendër ofrohet jo vetëm informacion turistik për vendet më të bukura të zonës së Përmetit ndërmjet broshurave apo guidave turistike, por janë ekspozuar edhe produkte të kulinarisë dhe artizanatit të bëra nga duart e grave përmetare, një tjetër atraksion për turistët dhe një mundësi e mirë për të mos u larguar nga qyteti pa një suvenir. Përmeti poreshtohet krahas qyteteve të tjera shqiptare me potencialet turistike që ka gjithnjë në rritje. Në rrugën për të vizituar qytetin e gurë të Gjirokastrës, ndalesa e Rallës, nuk mund të mos jetë kjo zonë e bukur me pasuri të shumta natyrore, kundërthurje tradita me sportet e aventurës për turistët e huaj. Gjatë ditëve të nxehta të korikut, 10 pushues kanë kapërcyer urën e Kadiut për të zhytur në vaskat e burimeve sulfurore. E ky vend është një prej mundësive që ofron kanjoli Langaricës pranë Përmetit.